E trishtë, kanceri merr jetën aktorit të njohur, familja bën postimin prekës. Pat Finn, i njohur më së miri në rolin e tij në serialin Friends, ka ndruar jetë në moshën 60 vjeç pas një beteje me kancerin. Aktori vdiq në shtëpinë e tij në Los Angeles të hënën në 22 dhjetor, pasi u nënshtrua trajtimit kancerit që nga viti 2022. Familja e tij njoftoi vdekjen e tij një postim në rrjetet sociale. Pat nuk takoi kurrë një të huaj, vetëm miq që nuk i njihte ende. Ai e jetoi jetën e tij në maksimum me gëzim dhe emocione, tha familja. Pat Finn lindi në Evanston, Illinois dhe ndoqi Universitetin Marquette, ku luajti futboll me yllin e ndjerë të SNL, Chris Farley. Të dy u bën miq të ngushtë dhe madje jetonin së bashku në Chicago, kur iu bashkuan trupës së humorit Second City. Në një nga rolet e tij të para ishte ai i Dan Coleman, ku anullua vetëm pas 6 muajsh episode në vitin 1995. Finn vazhdoi të shfaqej edhe në filma të tjerë, më vonë u shfaq edhe në episodin e Friends si Dr. Roger, i dashuri i Monikës. Kriteret e tij të tjera televizive përfshin ndër të tjera seriale Curb Your Enthusiasm, The Suite Life of Zack and Cody, House, Marvin Marvin, Two Broke Girls e të tjerë.